artë politikë për ta luftu krimin, faktet Shkao. janë aty dhe flasin qartë, janë me qinra banda e, e, të arresturat, të neutralizurat nga qeverisia e partijës demokratike gjatë atyre vite Shiko, ma në një kohë rekord. Ja ta uh. të gjëmë edhe... Po të marri pak... Po përse, Petra, ndërhyre ti në fakt e replika e spahis. kështë që të marri spahija dhe sigurisht që dhe kesh fjallën pash ma Shiko, ë, është situata e sot me shkode pa dyshim ka uh, lidhje direkte edhe me mënyrën se si partija socialiste ka zjelë të vi në pushtet apo të mm, marrë pushtetin. është partija socialiste cila, e cila futi modelin e mbushjes së zyrave të shtetit me personat të inkriminuar me rekordet të randa kriminale, duke fillu nga parlamenti me një, një numër jash zakonisht të malë personat të inkriminuar që edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të dalin jërë asishtë vetëm nga rallet e parti socialiste. Most harrojmë që shkodra nuk është se ka hum shkelqimin e vetë asis për gjatë 50 viteve të diktaturës për Kunazi, ka qenë një qytet vital, një qytet gjithmonë, le themi, art dashës, kultur dashës, e, kunra, sport dashës, sport -dashës kunra, e, modeleve të inkriminimit të shoqëris, por e, në ditët e sotme, ajo që farë pojndollat i qyteti, është pikërishtë sensi i dëshpërimit, të kësa shikon që ato struktura të shtetit të cilat duhet duhet ishin në krahun e qytetarve për t'i mbrojtur dhe për t'i garantu jetën dhe e, sigurin, sot janë thësisht të përfshira në aktivitet kriminal të bëra njësh me krimin e organizuar. Dhe këtë të animon nuk, nuk ka sens, nuk e thot partia demokratika dhe opozita vetëm. Të animon këtë janë të faktuar edhe nga përgjime të bëra publike, pikrish nga partnerët tanë ndërkomtar të cilët një në aspektet kryesore të denoncimeve të tyre është lidhja e shtetit dhe bërja një njësh e ti me krimin organizuar. Petra, jo? Shiko, ideja është kjo, bari, me, me fjallë, unë jam një, nuk jam shkodran,